me imbulu ato andrat ose me i përmbush andrat e veta të cilat nuk kanë arrit me i realizu gjatë jetës vetë për mes fëmis të ne. Edhe kjo është një gabim te prej matë që ndikon të adoleshenti. Që ne duhet me jap hapsir që aj me, ndo, me shfaq vetën e vetë. Aj është personalitet unik, aj nuk është na. Aj nuk është, nuk është as nana, as baba. Aj është një personalitet komplet tjetër me diso elementet të përbash këta tjujat. Po, edhe saj përket angazhimit adoleshentit në aktivitete sportive, po normalisht, aktiviteti sportiv ka efekt te për të mirë. Po normalisht, tash saj përket numrit, varet prej angazhimeve të fëmis, prej kohës sa e ka, prej shko orarit të mësimor sa e ka, po normalisht, ajo ndikon një vetëm na, se aktiviteti fizik, une kisha ashtu, do më thonë, fizik edhe emocional është shumë kompakt, shumë bashkë shkon. Për arsye se ana fizike ndikon tepër në aspektin emocional, sepse ajo është shkarkim që shta dhe ti. Përveç që i shkarkon atë energjin tonë fizike, e shkarkon edhe veten emocionalisht edhe ndije shumë ma mirë, ndije shumë ma i gatë që ma ndihë mu balafaqu me prinderit, që ata generala, që shta ti, që dhe më thonë është shumë mirë të fëmija me tentu, me arrit një raport që ai mus me të pasi që atë generalin. Dhe më thonë, edhe pse ndoshta është po thuaj se e pa mundur me bu shumë herë, komplet shok. Normalisht që ne nuk sa i shoku gjithë shka i thot po, prindje ka të pa mundur gjithë shka me thonë po. Po dhe në momentin që doj me thonë po ose jo, gjithë shka, gjithë regull me u vendos bashkarisht me ne. Për shambull, nëse fëmija kërkon diçka, jo, pik. Më thonë që është një metod e shumë hapur të prindërit, jo, unë po thonë qashtu. Okej, ti e prindi, po nuk je pronari ti. Ne duhet do të thotë me shku së bashku me ta. Okej, ki mu këthy nora 8, shtëpi shembull po e marë. Ju a mundem deri në ora 10? Ju a ta bëjmë në mesatore ora 9? Do më thonë gjithmonë me shku në një farë balancimi në mënyrë që dhe ata me ndje veten të rëndësishëm, sepse në këtë formë e ndjen të vlerësun edhe kryohet një farë hapsire që ata me u shprej me ne. E mandej, ne nuk kemi nevoj si prind me u anku s'po full, fëmija s'po të regon. Ndëgjojmë shumë, do më thonë, informatat rëth fëmis ton jashtë shpis.